Mirëdita. Deklaratë e Partisë Demokratike. Në fakt, sot është një ditë me shumë ngjarje, por ne po e nisim nga këto të shtëpisë sonë. Sot, me vizitën në Tiranë, nis turin e saj në vendet e rajonit presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen. Me këtë rast, në emër të Partisë Demokratike, i uroj asaj mirëseardhjen në Shqipëri dhe suksese në turin e saj. Sikundër shfrytëzoj rastin të shpreh mirënjohjen më të thellë taksapaguesve europianë, Komisionit Europian dhe qeverive të vendeve anëtare të Bashkimit Europian për ndihmën bujare të jashtëzakonshme që në vite dhe dekada i kanë dhënë Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dua gjithashtu të falënderoj për anëtarësimin e Shqipërisë në SEPA, e cila akt që përbën një lehtësim të madh për qytetarët shqiptarë dhe të gjitha ato mikrotransaksione që ata kanë me të afërmit e tyre në Europë dhe në botë. Por ky është një rast gjithashtu për të deklaruar publikisht se Partia Demokratike e Shqipërisë, forca politike që ka anëtarësuar Shqipërinë në Këshillin e Europës, në NATO dhe që ka firmosur marrëveshjen e stabilizim asociimit, liberalizimin e vizave dhe që meritoi rekomandimin e Komisionit Europian për hapjen e negociatave, por që e pengoi me qëllim të keq Edi Rama, mbështet fuqishëm dhe do të mbështesë pa asnjë rezervë integrimin e plotë të Shqipërisë në BE si të ardhmen më të shkëlqyer për Shqipërinë dhe shqiptarët. Por Partia Demokratike thekson se vetëm një proces integrimi i bazuar në meritën, funksionimin e shtetit ligjor, zgjedhjet e lira dhe ekonominë e tregut të lirë është interesi më i mirë i shqiptarëve. Në këtë kuadër, theksojmë se për Partinë Demokratike, Shqipëria aktualisht përveç kriterit gjeostrategjik dhe politikës së jashtme, nuk plotëson asnjë kriter tjetër për integrimin e saj në Bashkimin Europian. Në qoftë se i referohemi popullit shqiptar, shtoj këtu se në këto vite shqiptarët kanë ikur nga vendi i tyre më shumë se në çdo kohë lufte, fatkeqësish natyrore apo shkaqesh të tjera, gjatë qeverisjes së Edi Ramës u larguan nga Shqipëria vetëm në hapësirën europiane 1 milion e 99 mijë qytetarë të këtij vendi. Kjo sepse në mendimin e Partisë Demokratike, në opinionin e saj, Shqipëria aktualisht përveç kriterit gjeostrategjik dhe politikës së jashtme, nuk plotëson asnjë kriter tjetër për integrimin e saj në Bashkimin Europian. Në Shqipëri sot të gjitha pushtetet janë në duar të një njeriu, Edi Ramës, mbi 88% e 220 mijë të zgjedhurve dhe të emëruarve në administratën shqiptare i përkasin partisë shtet. Edi Rama për të marrë mandatin e katërt burgosi dhe vendosi në ndjekje penale në vitin elektoral pa asnjë fakt penal liderët e partive kryesore opozitare, qeveritarë vendorë dhe deputetë të opozitës, akte këto të dënuara në disa rezoluta ndërkombëtare. Partia shtet, siç shprehen raportet dhe rezolutat ndërkombëtare në Shqipëri, për të marrë mandatin e katërt, përdori të gjitha mjetet dhe burimet e shtetit dhe shndërroi zgjedhjet në një farsë elektorale. Edi Rama përdor institucionet për të shtypur pluralizmin. Vendimet e Gjykatës Kushtetuese dhe gjykatave të tjera nuk zbatohen në rast se ato nuk pëlqehen nga qeveria dhe Edi Rama. Të drejtat kushtetuese të deputetëve të opozitës në parlament mohohen. Shqipëria është sot narkoshteti i parë dhe i vetëm në Europë. Prodhues kryesor, prodhues numër një i kanabisit në kontinent, degët shqiptare të karteleve më të fuqishme të drogës të Amerikës së Jugut është provuar se janë të lidhura direkt me qeverinë aktuale dhe janë transportues kryesorë dhe përcaktues të çmimit të kokainës në Europë. Për Partinë Demokratike zgjedhjet e lira, funksionimi i shtetit ligjor dhe lufta me zero tolerancë ndaj krimit dhe korrupsionit kanë rëndësi vendimtare në procesin e integrimit të bazuar në meritë të Shqipërisë në Bashkimin Europian, shtylla kryesore këto të programit të partisë. Faleminderit! Por sot është një ditë historike për mbarë botën. Faza e parë e planit të presidentit Donald Trump për paqen në Lindjen e Mesme u zbatua me sukses. Pas tërheqjes së ushtrisë së Izraelit në linjat e caktuara, Hamasi liroi të gjitha pengjet e gjalla dhe rikthen pengjet e vdekura. Presidenti Donald Trump ndodhet aktualisht në Izrael dhe do të vizitojë dhe Egjiptin me një mesazh të madh. Fillim i ri. Kjo marrëveshje është rezultati i një përpjekjeje të jashtëzakonshme, i triumfit të një diplomacie eficiente. Është një nga aktet më të vështira të regjistruara ndonjëherë në historinë e diplomacisë. Është ndoshta një sukses i pashoq. Në të vërtetë, kjo marrëveshje e bën Lindjen e Mesme më të sigurt dhe një fillim i ri për popujt e rajonit është një e ardhme krejt tjetër, një e ardhme e ndritur që ato meritojnë. Duhet të theksoj me këtë rast se në këtë proces ka patur një seri momentesh, por do veçoja moment kulmor, gjunjëzimin e Iranit nga bombardimi i reaktorëve i zonave ku ai pasuronte uraniumin. Dhe ndërprerja e luftës pas këtij bombardimi midis Izraelit dhe Iranit. Pra, sot në Sharm el Sheikh ka një konferencë ku marrin pjesë 20 shtete që do kontribuojnë për paqen dhe rindërtimin e Gazës. Le të shpresojmë dhe të urojmë që fillimi i ri të jetë kapitulli më i bukur që ai rajon ka njohur në historinë e tij. Kosova dha një leksion të madh. Për Tiranën. Për Beogradin dhe për të gjitha autokracitë e rajonit. Zhvilloi zgjedhje të lira të drejta, dinjitoze. Kosova, ndonëse me një qeveri kujdestare, por zhvilloi një proces zgjedhor në zgjedhje vendore që nderoi qytetarët e vet, vlerat, lirinë e qytetarëve të vet, votën dhe të ardhmen e Kosovës. Unë shfrytëzoj këtë rast për të uruar përzemërsisht qytetarët e Kosovës, të shfrytëzoj forcat politike, të zgjedhurit, kandidatët që garuan, të zgjedhurit, për këtë festë të demokracisë, këtë festival të votës lirë që zhvilluan dje në të gjitha komunat dhe bashkitë e atij vendi. Këto ishin çështjet që desha të sjell para jush. Zoti Berisha, ka pasur një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe kreu i grupit Taulant Balla ka folur për mediet lidhur me dy reformat, reformat territoriale dhe atë zgjedhore të propozuar nga Partia Socialiste duke thënë se shumicën e anëtarëve do t'i ketë maxhoranca. Cili është qëndrimi zyrtar i Partisë Demokratike për dy reformat që kërkon Partia Socialiste? Pyetja e parë. E kemi theksu këtu, reforma zgjedhore nuk mund të ketë reformë zgjedhore pa praninë e ODIHR-it. Do ftohet ODIHR-i, do i dërgohet ftesë ODIHR-it, do dërgojë pasi të pranojë ftesën ODIHR-i, duhet një ftesë nga të dy palët, ose të gjitha palët, nga pozita dhe opozita, dhe natyrisht me praninë e ODIHR-it, ne jemi të gatshëm të shqyrtojmë një nga një të gjitha rekomandimet e misioneve të vëzhgimit të cilat nga 2013 gjer sot nuk janë marrë parasysh. Për reformën territoriale, ne kemi dorëzuar në parlament ekziston një projekt i Partisë Demokratike dhe opozitës për reformën territoriale, i cili ndryshon si nata me ditën me projektin që ka ndërmend Edi Rama. Edi Rama ka ndërmend faktikisht të pjesëtojë me disa herë fuqinë e votës qytetarëve shqiptarë. Të largojë pushtetin prej tyre dhe t'i katandisë nga 62 në mos gaboj në 28 apo 30 bashki dhe komuna. Natyrisht, reforma e parë e tij ishte një katastrofë, një kaos. Mjafton të rikujtoj këtu që një qark me 120.000 banorë ka 7 njësi të qeverisjes vendore, një qark me 1 milion banorë ka 4 njësi të qeverisjes vendore. Kjo është e vërtetë për Tiranën dhe Gjirokastrën. Kështu që për këtë të dytën nuk mund të shprehem, sepse edhe këtu ne kemi një kusht të panegociueshëm, praninë e përfaqësuesve të Kongresit të Autoriteteve lokale dhe rajonale të Këshillit të Europës. A keni një koment edhe për deklaratën e Ballës po ditën e sotme se maxhoranca do të zgjedhë avokatin e popullit me ose pa bashkëpunimin e opozitës? Faleminderit. Asgjë tjetër duan të marrin duan të marrin dhe të vetmin institucion që e kanë patur me një ujdi me opozitën, me opozitën, para 5 vitësh apo kur kanë patur. Duan ta marrin, le ta marrin, ne s'kemi asnjë. Domethënë, ky është Edi Rama i pangopur, do të ketë çdo pushtet në duart e tij. Por të jetë i sigurt se s'do na imponojë kurrë të votojmë kandidatë që nuk meritojnë. Në fakt për një sqarim për Avokatin e Popullit, zoti Balla ka deklaruar se propozimi do të jetë për një avokat të ri populli nga shoqëria civile, pra jo politik. Pra le ta themi një avokat të pavarur populli. Ne kemi një avokat të ri të popullit nga shoqëria civile. Besim Ndregjoni është kryetar i Unionit të të Përndjekurve Politikë. Kandidatura e tij, në rast se rikthehej tek seancat e parlamentit të shkuar, erdhi në erdhi në votim për votim në parlament. Niko Peleshi, që Zoti i ka dhënë mbiemrin që meriton, po, çfarë të them unë për te? Edhe duhet një gjë çka, çka vjen prej Zotit mirë se ardh, duhet të them. Tha, ja, tha, ta diskutojmë pak, tha. Mos ta votojmë, ta diskutojmë pak, dakord i thamë ne, të diskutohet. Dhe çfarë bën? As që u diskutua dhe i thamë ne, që vetëm këtë, këtë kemi kandidat, ne, këtë, prandaj hidhen votim. Nuk e hodhën votim. Kështu që në, në ligjin e parlamentit, Zoti Ndregjoni duhet të duhet të hidhet në votim në seancë parlamentare. E pranojnë s'e pranojnë, atë unë nuk mund të them, por në votim duhet të hidhet në votim. Don të ta marrin dhe atë avokatin ta marrin, s'kemi kundërshtim. Por rregulli ka qenë gjithnjë që është, është propozimi i opozitës. Dhe opozita ka disa. Ka propozuar atë shoqëri civile, është ai është kryetari i një shoqate, apo jo? Një njeri me një eksperiencë, një njeri me që e ka në në do në çështje të drejtave të njeriut, e ka në gen, e ka në gjak. Ose fjala për këtë. Po ata s'duan. Ose qoftë se duan, ja ku është kandidatura.